Përshëndetje, ja ku jemi sërish në një video tjetër, por sot është pak sa më e veçantë, sepse unë do të kaloj ditën këtu në Zvicër me 0 lek në xhep. Pra, do të ha dhe do të pi gjithë ditën falas. Se çfarë mënyre do të përdor, ju qëndroni këtu sepse unë do ta tregoj pak më vonë. Por si fillim, dua të falenderoj sponsorizuesin e kësaj videoje që është Surfshark VPN. Ju falenderoj për bashkëpunimin. Bashkëtoshemi pak më vonë kur të shkoj që të blej ato gjërat me 0 lek në xhep. Tani dua t'ju tregoj portofolin që është me 0 lek, por është me këto kuponat këtu, që janë nga 5 franga, 2 kupona, pra i bjerë 10 franga, pra 10 euro. Me këta kupona, unë kam të drejtë të shkoj vetëm tek Migrosi, por ju që jetoni në Zvicër e dini që Migrosi është një supermarket shumë i madh, kështu që me zi po presë që të shkoj, po ju marrë dhe ju me vete dhe të shikojmë se çfarë do zgjedhim dhe më pas do mëngjes. Ju flas pak për këta kuponat, këta vinë në shtëpi me postë në momentin që bëni blerje në Migros, dhe kaloni një vlerë të caktuar, ju merrni kupona falas, kështu që kaq për sa i përket kuponave dhe janë nga data 1 korrik deri në 31 korrik të vlefshme, kështu që jemi tamam me datën, vetëm s'na ngelet gjë tjetër se të shkojmë edhe të zgjedhim produkte. Kjo paninja me ullje është për 5 franga. Ka qenë 7 e gjysë, por nuk më leverdis të marrë vetëm një paninë 5 franga. Po e le. Është kjo salata me pasta, nuk e di nëse do ta marrë, por do e mendoj. Është 3 franga me ullje, sepse çmimi normal është 4 e gjysë. Akoma nuk jam e vendosur për mëngjesin, pasi dua të marrë një ëmbëlsirë, po kam nisur regjimin dhe nuk dua ta teproj. Mbase do marr një ëmbëlsirë të vogël, të shohim. Por jam te ky rafti këtu dhe shikoni sa të tundojnë, do me thënë nuk dua të marrë, po në base do marrë dhe do ha shumë pak, ose nuk do marrë fare, të shojmë. Mos më shani se nuk do e prish rejqimi, nuk do marrë asnjë nga këto ëmbëlsirat këtu, që në ashtojnë shumë kile, dhe pse do doja shumë, po marrë një kruasan, sepse për mëngjes e shumë normal. Të shikoj dhe ndonjë gjë për të pirë, sepse nuk kam arasja, me sa po shikoj, qajrat janë me 1 frank, kështu që besoj që do marrë një çaj, sepse kolat nuk na bën mirë, kemi e qërtor. Kështu që marrë një çaj. Unë mora disa ushqime, tani shkojmë bashkë edhe bëjmë pagesën me këto kuponat. Shikoni, bëjnë 9.90. Ja, pra kam marrë 2 qese me 10 cent dhe më shkon 10 franga fix, kështu që tani është koha për kuponat. Shpres se mos ke marruar diçka. Ja ku i kemi kuponat. Tani do e shkruajmë këtu te kuponat dhe të shohim. Okej, iku një kupon. Dhe një tjetër, dhe voila, blerjet me kupona janë okej, 0 lek kemi shpensuar. Ja ku jemi gati për të ngrënë mëngjesin, këtu në qese ka mëngjesin tim, kështu që unë do t'ja tregoj në mëngjes çfarë doa, në drek çfarë doa, pra do t'i keni të gjitha vakt pas vakti dhe jo të gjitha njërëshe, pra nuk do t'ju bëja të holin se çfarë mora me ato biletat falas, por do shikoni në çdo vakt, kështu që nisi me mëngjesin. Mora këtë brioshin, këj ishte 0.90, pra më pak se 1 euro. Mora këtë kosin që ishte rreth 1 euro e gjysëm, dhe gjithashtu ujin që është më pak se 1 euro, 0.90 dhe uji, dhe më shumë se 3 e gjysëm, pra 3 euro e gjysë nuk shkojnë të gjitha. Tani po kafshë pak brioshe dhe do bëj gati dhe këtë kosin që është kos me cereali, duket shumë i mirë. Por ta provojmë si do jetë është dhe me fruta, brënda me boronica. Brioshi që ka super i pjekur, krokant. Dua t'ju them që jam ullur këtu në kjo lulishtja. Është shumë vapë, por këtu në lulishtja është shumë freskët, për një erë nuk e di, duke si erë pranverë më shumë. Edhe bie shumë erë të mirë nga këto pejmët, nga lullet që janë ante. Atër kjo kosi ka edhe këtë luckën. I them luckë se ha shumë e vockë. Ja t'ja u tregoj. Ja. Tani po avdhe cerealin dhe ta edhim këtu te kosi.
Fiksim im që ti mbajer të gjithave. Dhe gati për të ngrënë këtë super mëngjes. Shumë shumë i shisha. Dhe ujin, mos haroni që në mëngjes dhe në darkë të pini shumë ujë, sepse hidratohemi tani në verë dhe freskohemi. Më shion shumë këshu në mes të vapës të pi ujë të sot. Unë po vazhdoj të akë të mëngjes super të shishëm në këtë super natyrë dhe në ajer të pastër. Bazë të shihemi në drekë. Për para se të ha drekën, unë do hyj pak në internet dhe do mbaroj punët e mia që kam këtu, pra të gjitha punët e mia janë online dhe në internet. Kështu që unë duhet të kem shumë kujdes në veprimet që bëj, duhet të keni kujdes edhe ju dhe për këtë kujdese sponsorizuesi kryesor i kësaj video, Surfshark VPN. Por çfarë është një VPN do të pyesni ju? Atëherë, VPN-i ne na mundëson privatësinë në të gjitha faqet ku mund të hyjmë online. Pra, çfarëdo që të shpëtojmë në internet, VPN-i na ndryshon atë IP-n që ne mos të na dallohet adresa nga ku po hyjmë pra në internet. Gjithashtu, na mbron nga viruset, në qoftë se ne hyjmë në faqe që janë të padëshiruara ose i klikojmë padashi ato reklamat, është mirë që të kemi këtë Surfshark VPN, sepse na ndihmon që të mos kemi viruse në laptop, në telefon, pra dhe kjo është një pikë shumë e fortë që na duhet në të gjitha pajisjet tona që përdorim. Një pikë tjetër shumë e rëndësishme pse ne duhet të kemi VPN-in është që na lejon të futemi në faqet e bllokuara. Shteti ku jetojmë për shembull mund të mos ketë akses që të hyj të shikoj një video në YouTube, kështu që VPN-i ndryshon dhe maskon të dhënat dhe kështu bën të mundur që ne të futemi dhe të shikojmë të gjitha faqet e bllokuara në internet. Dhe kush nuk do e donte një gjë të tillë? Gjithashtu me qënë se jemi të kjo pjesa e ndryshimit e të dhënave dhe në qëfë se do një të blini një bilet avioni ose një blerje tjetër online por në shtetin ku jetoni dalin çmimet më të larta, ndryshoni pra IP-n me VPN dhe kështu ju mund të përfitoni çmime shumë të ulta në krahasim me ato që janë në vendin tuaj. Gjithashtu për ata që dashurojnë filmat dhe Netflix, ju mund të keni akses në ato filma që janë të bllokuara në shtetin tuaj, pra edhe kjo gjë ndodh nëpërmjet VPN-it. Një gjë tjetër shumë e rëndësishme është që VPN-i nuk do të jetë vetëm në një pajisje, pra për shembull vetëm në laptop, por do të jetë në telefon, do të jetë në tablet, madje mund ta kenë dhe familjarët tuaj në të gjitha pajisjet që ata kanë, kështu që është diçka shumë e mirë dhe po ta mendoni çmimin që është super lirë, në qoftë se ju do të përdorni kodin tim dhe do të përfitoni 3 muaj falas, gjithashtu 83% ulje, pra jo më shumë se 2 euro do të vlej kjo paket dhe mos haroni që në qoftë se nuk ju pëlqen, brënda muajit, pra ju mund ta riktheni sërish, pra mund të bëhet refund, kështu që gjithë shka është në dorën tuaj, mjafton që ju ta provoni dhe më pas do të shikoni që do të jeni shumë të mbrojtur kur jeni në internet. Unë po vazhdoj ndërkohë, do kthej komente, do vazhdoj dhe disa punë që kam disa minuta dhe do të shihemi këtu për drekën. Tani gati për drekën, se kam shumë uri, atëherë është ky çaj që ishte vetëm një frangë. Vazhdoj me diçka shumë të shëndetshme, pasta me perime, është kjo këtu. Nuk e kam provuar asnjëherë, kështu që mezi po pres ta provoj dhe nuk ishte më shumë se 2 euro. Është dhe kjo sallata, është me copa pule, nuk është sallata Cezar. Gjithsesi besoj se i ngjan përderisa ka copa pule dhe brenda kemi një salcë, një pirun. Edhe duket shumë e mirë të marr njerëz se më haqu. Marrim te pirunin e makaronave. Gjithmon këtë gabim bëj. Hap në fillim këto, pastaj marr pirunin. Jam mësuar në Shqipëri që aty nuk është që merrnim të një ushqime kështu të gatshme. Janë shumë të shishme, kanë dhe kastravec. Ndërkohë të hapim dhe këtë salcën. Do t'jetë një pak, se nëse s'më pëlqen, nuk dua të rrezikoj, se njëherë kështu e kam hedhur të gjithën edhe nuk më pëlqeu fare. Por nuk ishte e salat si kjo, ishte një salat tjetër. Po e the këqesja, sepse do t'a hes, nuk më pëlqen. Kështu që dhe kështu si që është salata, është shumë mirë. E shëndetshme është, e shishme është. Unë do vazhdoj të drekën, por sigurisht që do pi pak qaj. Është i ftohtë.
Dhe ky çaj i bio që është me këto lulet e Alpeve Zviceriane është nga më të mirët, kështu që nëse ju jetoni në Zvicër, merreni se është shumë i mirë. Unë nuk është që pi shumë, por në vend të një kole ose të një pije tjetër me gaz, marr çajin sepse të paktën nuk është aq i dëmshëm sa ato të tjera. Unë do vazhdoj të ha drekën dhe qëndroni këtu sepse darka me të vërtetë që më la pa fjalë. Më duket se kam gjelur pa dark, por e shojmë bashkë pak më vonë. Ja ku jemi sërish, por këtë herë për të ngrën vaktin e darkës. Por ju nuk dini diçka që unë kam gjelur pa dark. Rreth 3 ure gjysë në vajti mëngjesi, edhe rreth 6 ure gjysë mund të ketë vajtur dreka, kështu që kuponat u shpenzuan jo në mënyrë aq të mirë sepse ngela pa dark, por e kam një zgjidhje për të ngrën falas. Shikoni se çfarë do bëj. Mund ta shikoni që ora është 19:44, vajtje 45, pra rreth 8 pa një çerek. Jo rreth, 8 pa një çerek. Tani unë do marr Vjerën në telefon. Alo? Alo, si je? Mirë, si je, Jona? Ça po bën? E di çfarë po bëj? Ha. Kam gjelur pa darkë. Po bëra sfidën që bërëm që parbash që më xhirove. Edhe nuk më doli domethën produktet për darkën, kështu që duhet të ha falas, edhe duhet vinë ty. Ha. Hajde të vish tash me një çift urdhëros. Na ke bërë ndonjë gjë të mirë? Shumë gjë të mirë kam bërë, po hajde tash. Okej, se jam tamam në kohë. Ok, unë do afala të këty, koha është tamam, ora s'ka shkuar tek, kështu që më prit se erdha. Mirë, mirë. Si jemi, pafshim. Si jemi, mirë pafshim. Vira nuk e di që janë duke për këtë video, do me thënë me zërin e saj, që e mora në telefon, por do t'ja tregoj normalisht. Tani, shkojmë të Vjera dhe shojmë që nga ka bërë për dark, me zi po presë. Dhe ja ku jam, sa po kam ardhur në Vjera dhe pa unë kurko do njës të ha se vtiqa për buk. Si fillim do t'ju tregoj çfarë ka përgatitur Vjera, atëherë shikojmë këtu këto qofte që duken shumë të mira. Unë tani për momentin do marrë një dy, do t'i vendos tek pjata ime. Të pia këtu bie një erë super të mirë, erë gatim, erë qofte. Dhe duket pak sa si dark korçare me birë dhe me qofte, kemi marrë një nga birat më të mira këtu në Zvicër, Feldeschlossen, edhe është me shumë pak alkohol ose pa alkohol, nuk e di, nuk e pash, por gjithsesi pak sa për të bërgëzuar. Do na shijonte se është verë tani, është vapë edhe kjo të freskon. Shpresoj mos derdhet. Okej, nuk u derdh. Gjithashtu, përveç birës kemi dhe sallatë, e cila është me avokado, është me marule, me domate. Me gjithë gjërat e shëndetshme. Pak më vonë, unë do shikojnë që ose zgopim, do marrë salat prap. Gjithashtu, kemi dhe shalqin dhe djath, pra pasi të mbarojmë darkën, qofte, salat dhe birë, do anë dhe pak buk me djath e me shalqin se unë vdes për këtë kombinimin. Dhe gjithashtu, kjo buka duke shumë e mirë, si syngjerkë. Duket e but, por unë më shumë se kaq nuk do ha, dhe kaq dhe e kam shumë. Të shohim se dhe qoftet base do t'i ham pa buk. Si fillim, unë do provoj pak buk edhe pak qofte. Shikoni sa mirë janë skuqur. Në krip të aman, ato erëzat i ka dhe në kaqëm shie, sa unë direkt sa të bëll kamerën do e marrë këtë recetën, se unë kështu nuk i bëj, unë i bëj fikë si ato përnacka dhe korqës, po këto që janë kanë, shumë të mira. Unë dërko po vazhdoj po ha darkën dhe rini këtu sepse do t'ju tregoj dhe një gatim tjetër që ka bërë Vjera, por shikojni pak më vonë. Si fillim një gëzuar dhe shemi pak më vonë. Dhe pikërisht, ajo çfarë kishte gatuar Vjera ime, ishin këto sheqerpare, një ëmbëlsirë shumë tradicionale, duken shumë të mira dhe unë tani do t'i provoj se po mëlshon goja lëngë. Tani përpara se të provoj këtë ëmbëlsirën, po provoj një këtë shalqinin se edhe ky duket shumë i mirë. Shumë i ëmbël. Unë do ha shalqin me djathë, po nuk mund t'i rezistoj këtë ëmbëlsirës. Kështu që po marrë një pjesë, shikoni si është,
Nëse e doni recetën, më bëni koment se këtu jemi, mund t'i bëjmë të gjitha gatimet bashk. Mjafton të më komentoni dhe unë jam këtu për ju t'ju mësoj dhe ju gatimet. Më duket se unë e kam në kanalin tim këtë recetën, kështu që kontrolloni se e kam bërë. Nuk e di ky sherbeti, nuk është shumë i ëmbël, por ka një shije. Nuk e di po i ke hedhur vanilje ndonjë gjë? Po. Është me shumë shije limon dhe vanilje, ka shumë shije, po unë edhe kaq do ha se po angra më shumë, shëndoshe. Merrni dhe ju shembull nga unë, unë për shembull provova vetëm 2 herë. Kjo është ëmbëlsira për mua, unë nuk është që ha në sasi, por ha thjesht për neps. Tani më bëf të mirë bostani, do ha edhe pak djath. Unë sa po e mbarova darkën, ishte shumë e shishme. Dua të falenderoj dhe njëherë Surfshark VPN për sponsorizimin e kësaj videoje dhe klikoni tek linku, sepse do t'ja ulej në description, kodin që ju të përfitoni uljet dhe 3 muaj falas. Bashkë të shihemi në video të radhës. Ju pus!